pretendente, kujtojmë në atë kohë ku skuadra drejtuaj nga Shpëtim Duro, gjithçka gati, janë tunelin e stadiumit flamurtari, shojmë gjyqtarës të bashku me lojtarët të dyja skuadrave zbresin në fushën e stadiumit flamurtari. Do tjetë më një format të kuqezisi, gjithmonë skuadra vlonjate, dhe më një format e bardhe në kraun tjetër skuadra e Burele. Qojmë plani pare dhe për Sinani Drizin. Gjyqtarë me kryesorë Erion Bylik Bashi, Denis Memeli dhe Aurel Topi, Olsit Ferada, gjyqtarë i katërt në këtë përballje. Në kohë përse përket varit, do tjetë Dorian Maleta i Dhani Kociaj, dy personajet të cilët ndodhen në dhomën e varit, ata të cilët do të ndihmojnë gjyqtarët në rast situatash. Ky është formacioni flamurtarit me Frashi Rasa, Denis Pjeshka, Paulo Pjeshka, Shkurta i Batha, Trashi, Marko Hoxhaj, Fernando Atanda, Andrea Agostinelli, hedhë këta 11 lojtarë nga minuta e parë për këtë përballje. Tekniku italian, plani i parë për Andrea Agostinelli, do të kërkohet pikërisht të ndryshojë bluzën e tij për shkak se është skuadra mike me bluzat e bardha. Shojmë formacionin e Ditmar Bicaj, bënda i sot deputimi në rolin e trajnerit me Danin Port, Gjakaj, Macedo, Shkala, Faruku, Hoti, Oksiel, Osikel, Zani, Fetaj, Paloka e Rossi. Ky është formacioni tek skuadra e Burelit, në kohë Kaloshi, Kacbu, Fjalla, Beqa, Antonio, Shafi, Selimi, Leshi, Adem Ali dhe Ilir Almuqa të gacëm të skuadra e flamurtarit, nërko që Dreshaj, Dedjonaj, Jose, Rapi, Dushkaj, Jurgen Pasmqiu, Samuel Kola, Fabio Petraj, Eron Brashori dhe Jurgen Sina janë të gacëm të skuadra e Burelit. Ishin të dy stolat, tërko që Andrea Agostinelli është drejtuar dhomave të zhveshjes dhe për të ndryshuar lutën e ti, bëhet gjithçka gati, ndoshta do të kërkohet që të veshin diçka tjetër tek stafi i skuadrës vlonjate. Kujtojmë delegat Eduard Gjini, ndërkohë që Tanush Latifi është vëzhgues i kësaj përballje. Do të presim vetëm pak çaste për startin e këtij takimi mes skuadrave të Flamurtarit dhe Burelit. Do të luhet java e parë e kategorisë së parë të futbollit sezonit 2024-2025. Flamurtari, i cili do të kërkojë ngjitjen e lidhjes me futbollin shqiptar, skuadra vlonjate. Kujtojmë në 3 marsin e këti viti, flamurtari Burelit në këtë stadium 0-1, me golin e Ferrukut fiton të skuadra Burelit, ndërko në 10 shkurtin e po këti viti, 4-2 fiton të skuadra flamurtarit, me golet e Diamati, Batha, Shkurtaj e Leshi, ndërko që Sidibe e Jonathan shënonin për skuadrën e Burelit. Takimi i zhvilluar në gjashtëdhjetorin e vitit 2023, flamurtari po në këtë stadium fiton të me golat e Zogaj dhe Mërda, ndërko që Bureli fiton të ndeshën e 29-tetorit me golin e Marinho në ndeshën e shtëpis. To janë takimet dhe përballjet mes skuadrave, përballjet e fundit që ka zhvilluar flamurtari dhe Bureli. 5 fitore për flamurtari në 8 takimet e fundit, 1 barazim dhe 2 fitore për Bureli, 11-5 gola varazhi i përballjeve. Ndërkohë shohim, jep këtë zgjidhje përse përket trajnerit të skuadrës së flamurtarit, ka veshur një jelek ngjyrë blu në mënyrë që të dallohet pikërisht nga pjesa e lojtarëve të Burelit, të cilët janë me uniformat e bardha. Pritet vetëm sinjalizimi i kryesorit Bylik Bashi,
Ndërko, me se duket është mungesa autoambulancës, presim një konfirmim edhe zyrtar, po është mungesa autoambulancës e cila nuk është e pranishme në stadiumin Flamurtari, do të presim mbritjen e autoambulancës, konfirmon këtë gjë delegati i kësaj përballi Eduard Gjini, i cili absolutisht nuk mund t'jap okejn për të filluar ndeshja pa prezencën e autoambulancës në stadiumin Flamurtari, ka qenë e pranishme për para fillimit se sfide, më saktë për para nxejes, por është larguar dhe deri në mbritje në autoambulancës do t'jemi në pritje për para se të filloj kjo përbalje mes të dyja skuadrave Flamurtarit dhe Burelit. Kujtëm tek skuadra e Flamurtarit, një mercato cilësore me elementë si portieri Frashri, një nga lojtarët e kërkuar edhe në Avisnet Superiore, gjithashtu Lorenz Trashi, Atanda, Erald Marku, Ardit Hoxha, janë disa nga lojtarët të cilët kërkuan edhe nga skuadra tjera, por preferuan dhe zgjodhën skuadrën e Flamurtarit, i besuan projektit tek skuadra vlonjate, asaj që në Florë po përpiqet të ndërtojnë për të rikthyer edhe një herë Flamurtarin aty ku i takon në lidhen e futbollit shqiptar, dhe jo vetëm, por me një skuadër pretendente. Për të gjithë ata që në këto momente janë ulur për para ekranit për ndjekur këtë përballje mes Flamurtarit dhe Burrelit në javën e parë të kategorisë së parë të futbollit, jemi në pritje për mbritjen në auto ambulancës në mënyrë që të fillojë kjo përballje. Arsyeja vënesës është pikërisht kjo, tek përballja se duket gjithçka do të nisë, është mbritja autoambulancës dhe gjithçka është gati tashmë, pritet vetëm sinjalizimi i kryesorit Erion Bylykbashi për t'i dhënë startin kategorisë së parë të futbollit dhe sfidës Flamurtari Burrelit starton në këto momente përballja 90 minuta kuqezin të vlonjat përballë miqve nga Burreli në këtë përballje të javës së parë të edicionit 2024-2025 të kategorisë së parë të futbollit ekskluzivisht për 3 sezone me radhë në ekranin e shqiptarëve. RTS sjell jo vetëm Avisnet Superiore, por edhe kategorinë e parë të futbollit me dy nga takimet më interesante. Do të kemi një pasqyrë të gjerë të qyteteve të cilët prezantohen në këtë kategori ekipeve. Provojnë më njëherë lojtarët e Burrelit të organizohen këtu top për para Zani, vetëm e prek, të shojmë, ka një flamur të ngritur, vinte nga pozicioni e shloje Zani, topi takon vlonjatve, Idris Batha, e që ka marrë organizimin e lojës tek skuadra vlonjate, shojmë Denis Pjeshka, këtëm Denis e Paolo Pjeshka, dy vlezërit që luajnë për skuadrën e Flamurtarit, nisë Pjeshka i cili ka dhe shëritin e kapitenit, ndërhyet me kokë në këto momente nga Muriel, edhe një vlonjatët Fernando Batha, pritet krosimi, preferon pasimi për Hasën, lexon mirë topin e kontrollon portieri Dani, më i fortë se ç'duhet ai pasimi Bathës. Në këmbë Agostinelli, në këmbë Bicaj, në rrinë Atanda këtu me kokë, në pas Pjeshka, Batha, provon të lërë për Markun, Hoxhaj, fiton në top aty në me sfush Paloka, por vlonjat të dali me shpeci për para, të qojmë Fernando, Fernando, për Pjeshkën, Pjeshka, goditja mbyllet, pran golit skuadra Flamurtarit, minuta e tretë, nuk arrin, Paolo Pjeshka, të kalojnë avantajsh,
flamurtarin, shohim edhe njërë tjetër, Fernando me këtë pasim, dhe kam pëllur aty, në momentin e fundit, Muriel, u t'i dhe parë nga këndi, takon skuadrës të flamurtarit, qëjmë Batha, mbrapa topi, trashi edhe një për Bathën, ka fal, kemi goditje të lirë për skuadrën e Burelit, fal në sulm nga Vlonjatët. Ishte numri 10 Idris Batha, gjithsesi flamurtari shfaqet me një rrezikshëm, kërcënueshëm në portën e Danit. Pran golit. Ekipi Andrea Gostinelit. Muriel. Helio. Topi gjatë përpara, kërkohet Ferruku. Zani nuk e kanë kontroll, jashtë vijave kufizuese, rivendi me duar Hasa. Batha, edhe një tjetër për Hasan, provon ta ulej, e merr mirë, gjithnjë Hasa, kalon për para, ka faul, kemi goditje të lirë. Topi takon skuadrës së flamurtarit në këtë goditje të lirë. Si gjithmonë Batha, të shohim numërin 10 të Vlonjatëve, ndërkohë kjo është ndërhyrja. Kujtojmë që edhe kategoria e parë do të ketë rrisi përse për këtë sistemit VAR në disa stadiume, në stadiumin flamurtari, për herë të parë është vendosur sistemi VAR, ndërkohë këtu ka një ndërhyrje të Bathës ndaj Ferrugut, kemi goditje të lirë për skuadrën e Burelit, shohim kjo është ndërhyrja Idris Bathës ndaj sulmuesit dhe kapitenit të Matianëve, nuk ka probleme për të ngrihet Ferruku. Helio, topi gjatë për para. Edhe njërë tjetër Helio mbyllë, më pas Joel e këthem pas. Shkala, dojmë Shkala, një ishi kësaj sfide. Edhe shtu dhe Hasa, një nga lojtarët në të kaluar në kalutur në radhët e Burrelit. Shpikërisht ai që ndërhyn me kokë pas pjeshka. Provon Gjej Fernando në Joel. Zhvendos lojën në kranë në djatë, aty ku është Fetaj. Joel. Hoti, Joel sërish, që akullojnë topin të skuadra Burrelit. Dani. Shkala. Muriel. Gjensak Zani ma të pasim. Shohim lëvizjen e Helio për të topi. Helio, Hasa shkon pranë ti. Topi që devijohet shkon në këndore. Por ka një flamur të gritur. Nuk flen goditja nga këndi. Ka respektuar protokollin. Asistenti i kësaj përballje. Duke lejuar lojën të vijojë më pas. Ka sinjalizuar për atë pozicion e shlojë. Me shpecif Vlonjatët e nisin. Ata nda për Bathën, vështrimi është për para i numër 10, në djathë të gjenë sakta ty Hasën. Pjeshka, pravon të kalëjë Zanin, bëllet një afnirë, i vëndje me duar, i takon flamurtarit. Helio, pravon Ferrukut niset, ndërhyn pjeshka, i vëndje me duar, i takon Burrelit. Ferruku mbyllet nga pjeshka, Vlonjatët kontrollojnë topin, është Atanda. E lë për Bathën, edhe një tjetër e merr Atanda, provojnë dalin nga e majtë tashmë Vlonjatët. Heziton pasimin Atanda, horizontal është tashmë tek partneri qendrës së mbrojtjes. Pjeshka e zhvendos tek Hasa, ftohet edhe një tjetër Paulo Pjeshka, provon të kaloj Paulo Pjeshka, duelin me numërin 4, Gjakaj, goditja e lirë i takon skuadrës së Burrelit, ishte pikërisht Paulo Pjeshka, ai që shkaktoi faullin. Shohim edhe njëherë, ky është momenti i faullit. Thank you.
Kemi këtë goditje të lirë për skuadrën e Burrelit. Pran topit Zani. Zani Elio të shojmë cili do të arkoj drejt zonës. Të gjithë vlënjatët të rrequr pas në mbrojtje të kësaj goditje të lirë. Vjen kërësimi, mbetet aty topi. Askush nuk e godet më pas sa Tanda, largon rrezikun. Provon shfaqje të rrezikshme skuadra Burrelit në këtë standarde. Xhakaj me topin e gjatë përpara, Pjeshka ndërhyn me kokë. Hoxhaj, Lorenz Trashi, përvon që vendoset drejtë qëndrës, e këthen braba të Gerald Marku. Pjeshka, kapiteni është Denis Pjeshka. Edhe një tjetë Trashi, zhvendoset drejtë qëndrës, përvon të avancoj vetë, Gjem Bathën, dikur shok skuadre të kë Partizani, Trashi e Batha. Ky vertikalizimi Fernandos. Kemi këtë ndërhyrje të gabuar, goditje e lirë. Këtë ndërhyrje ndaj Zanit. Sulmuesit Krau tek skuadra Burrelit. Shohim edhe njërë tjetër, kjo është ndërhyrja, do tjetë Helio. Nga brazilianët që luan në radhët e skuadrës së Burrelit, mbrojtës i Krautmajt, Ferruku, provon të ullë për Zanin, Pjeshka i ndërhyn, më pas asa për para. Shohim më Shkurtaj, vjen me Shpeci Fernando, Shkurtaj që kanë kontrol topin, Shkurtaj, ky pasim, Hoxhaj, në kohët falë, gjithçka regull, thotë Bylyk Bashi. Ferruku, lëvizja e tij është e gabuar. Pjeshka kontrollon tek flamurtari. Shkurtimisht për Atandën. Edhe një tjetër Idris Batha fton sërish kapitenin Pjeshka, avancon ai. Kalon në gjysmë fushën kundërshtare gjithnjë Pjeshka. Se lëvizjen e Fernandos, pasimi është i gabuar me Joel kontrollojnë lojtarët e Burrelit. Provon vetë Joel dal përpara. Gjithnjë Joel. Dalin mirë, të shojmë Hotin në kapën e djathtë, Hoti zhvendoset drejt qendrës, Hoti provon të majtën, e mbyll Lorenz Trashi, lexon gjithçka mirë në atë avancim të kundërshtarit. Eksperjenca e Lorenz Trashit në këtë moment e vlen për të mbyllur atë goditje. Në kohë Pjeshka, rrezikshëm ai pasim. Frashri, Atanda, Marku. Se lëvizjen e Hasës, ky topi gjatë. Lexon gjithçka mjaft mirë Helio. Zani edhe një tjetër Helio, provon Fernando për të marrë topin. Shkurtaj e ka kontroll. Gjithnjë Vasil Shkurtaj i ndërhyn saktë shkalla. Zani e mban brenda vijeve kufizuese. Helio pasime të sakta të lojtarëve të Burrelit. Niset Ferruku i ndërhyn Pjeshka, mbyll atë aksion të skuadrës së Burrelit. Provon edhe një tjetër të organizohet flamurtari me Bathën, gjen Shkurta në kynë kranë në djathë, tek Fernando, shojnë Fernando, Fernando, pranti është Muriel, Fernando, e mban topin, lëviz mirë, gjithje Fernando, provon kërësimin. Ergoa topin nga prapa vija e skuadrës të Burrelit. Ape dali,
Vjen ky top, kontrollon aty portieri Dani. Shem edhe një tjetër Vasil Shkurtaj. Topi gjatë i Elio, ndërhyn edhe njërë tjetër Pjeshka. I pakaluash në drejnë në këto momente, Pjeshka ka fituar duelet me Ferrukun, i cili lua në rolin e qëndër sulmuesit. Shpesh e kemi par një sulmues krau. Batha, Ralt Marku, shohi me gjithë skuadra Burelli dhe tërhequr në gjysmë fushën e saj. Edhe një tjetër Herald Marku. Në ban topin, gjithë një Herald Marku mbyllet në pasim. Lënjatët e kanë edhe një tjetër në kontrol. Pjeshka, vonë në këtë pasim për Fernandon, i ndërhyn aty. Uriel ka top të prekur me dorë, thot gjyqtari Bylik Bashi. Goditje lirë i takon skuadrës e Burellit, ishte Fernando e që preku topin me dorë. E parë për Denis Pjeshkën, topi gjatë i Danit, Zani me kokë, më pas ndërhyn Denis Pjeshka. Vonë Gjaka i të mbajt robin brenda vjeve kuvizuese, i të konflënjatve në rivënë me duar, Hasa do të rivërë topin loj. Jemi në fundin e 15 minutave të para, i gjithë shka e para partë në stadiumin Flamurtari, mes Flamurtarit dhe Burellit, 0-0. Ajo që vlenë të theksohet dhe të përmëndet në këto 15 minuta është mundësia që patën me anë të Paulo Pjeshkës në fillimin e takimit të Vlenjatët në minutin e tretë, u shfaqen rrezikshëm, por Paulo Pjeshka nuk arriti të finalizonte nga brenda zonës. Kombinimi mjaft i mirë, Fernando e kthen topin në qendër, shkalla ndërhyn, nuk arriti Vasil Shkurtaj të vijë në pozicion goditës. Jashtë vjeve kuvizuese se topi i takon Loren Strashit dhe Flamurtari në rivënim e duar. Mbrapa dërgon topin e tek Atanda. Atanda fton Idris Bathën. Përvon edhe njërë Batha të organizoj manovrën e të tive. Fernando mjaft mirë për Herald Markun. Lezon që s'ka Muriel. Rivënim e duar. Hasa e Fernando kombinojnë me styre. Fernando e kanë kontrol. Përvon të kaloj dyku në shtarë nuk ja del. Që s'ka regullë në të ndërlyre. Ferruku. Pjeshka pranti, afro dhe Batha. Nuk ka fallë të Bylik Bashi. Ka padur dhe një shkeli aty. Por ka vjuar lojën, nuk ka sinalizuar për fallë Bylik Bashi. Në atë të ndërhyrje, gjithka regull, ndërko që Ferruku vjen tjetë i shtrirë. E ndarë lojën në këto momente, Batha e largon topin një zhvijave kufizuese. Shohim edhe njerë çfarë ka ndodhur në atë moment. Shohim... Dhe ka qenë kjo shkelje e Bathës dhe kundështarit. Shojmë Bylik Bashin. Nuk e dim nëse ka komunikim me sistemi VAR për atë ndërhyrje. Që Ferruku vjon tjetë i shtrirë dhe merë ndimën e stafit mjekësor, afrohet gjyqtari Bylik Bashi pranë ti. Ja zhvijave kuvizuese. Ferruku
Do të nisë të gjithë skamer, i vëndim e duar për skuadrën e Burrellit, ka fair play në këto momente nga Matianët. Elio e këthen topin të kundështarët. Frashri, në shpeci e lëpë për kapitenin Pjeshka. Atanda, përvën të avancoj vetë. Atanda këthet pasaj Batha, që levizin e asës është i gabuar, pasi Mizani kupton gjithë ka Joel, në ban topin Joel, gjën sakt fetaj në krem në djath. Joel edhe një tjetër. Paloka, Hoti, përvojnë të kombinojnë me styre lojtarët e Burrellit, Gabon në këto momente Murjele, dërzon të kundështarët, qojmë Lorenz Trashin, kjo ndërhyrje e gabuar e Lorenz Trashit dhe ndal me njerë lojën gjyqtari Bylykbashi me kartonin e verdhën dorë. Ajo ndërhyrje e Trashit ndaj Zanit, fair play mes lojtarve, por Bylykbashi me kartonin e verdhën dorë. I pari i kësaj sfide në minutët e 19 është për mbrojtësin e kraut majt e skuadra Vlonjate, Lorenz Trashi. Pra të ndërhyrje e shojmë edhe një tjetër. E ndërhyrje Lorenz Trashit. Këtë për gjatë. Feta e kontrolon, përvon të organizohet në fazën sulmuës, se tashmë skuadra e Burrellit, edhe njërë tjetër Feta e pike në pasimit të gjem pas në një zonë të sigur të duguluar në që të mbrojtë si Muriel. Zani gabon pasimin, Gjakaj, këj pasimi Bathës për Fernando, duhet i shpecis me Muriel, ndërhyn Muriel, gjithka regull në të ndërhyrje të që të mbrojtë. Rivëndi janësore i takon skuadrës të flamurtarit. Rjetë Hasa si që thmën nga djatha për të rivënd topin loj. Bojë të ky pasim për Vasil Shkurtaj. Atanda. Topi gjatë për para, Trashi e ullë. Hoxhaj, edhe një tjetë Trashi, shkon drejtë fundores, vjen arkimi Trashit, Fernando në rjetë 1-0, shblokojnë shifrat, shënon Fernando, minuta e 21, shblokojnë shifrat në stadiumin Flamurtari, ekipi Vendas kalon avantaj me golin e realizuar nga Fernando, i cili gëzimin e ndanë pikërisht me stafin e ti, me trajnerin Agostinelli në daljen e parë në ndërtimin e një aksioni me zbritjet nga krahët, ishte pikërisht Lorenz Trashi, i cili në arkimin e ti të parë pas 20 minuta shlojë. Këtojmë ishte krosimi parë, ndoshtë aksioni parë ndërtuar në mënyrën e duhur, shojmë dhe daljen e Trashit. Fernando me sa lehtësi brenda zonës, me tre lojtarëve, por askush pranë tij për ta mbyllur, ka arritur të godaset që noi duke i dhënë kështu avantazhin skuadrës së flamurtarit. Vjen zhbllokimi i shifrave, janë të Fernando, i cili nuk fali në atë pozicion, gjeti rrugën e rjetës, dhe tashmë pritet gjërat për skuadrën Vlonjate të jenë më të lehta në vijim të kësaj sfide. Flamurtari i cili do të udhëtroj dhe të Shihakut, ku përballë do të ketë Erzenin, më pas do të presë Vorën, do të udhëtoj drejt Kuksit dhe do të jetë përballë Apolonis. Këto janë 5 takimet për skuadrën Vlonjate. Por kujtojmë që do të luhet dhe përballë me Erzenin, pastaj do të kemi një ndales për shkak të angazhimeve të ekipit kombëtar dhe më pas do të vi përballja e javës së tretë për skuadrën Vlonjate.
ky moment ku skuadrat kanë patur mundësi të freskohen për shkak të temperaturave të larta, ka shfrytëzuar pikërisht momentin e shënimit golit të Bylyk Bashi, gjithçka do të nisë nga qendra. Fernando inicia të njëjtë nga qendra, 1-0 shifrat, goli i realizuar nga ana e Fernando Armando dos Santos, brazilianin 29 vjeçar, i cili luan në sezonin e tij të dytë tek skuadra Vlonjate pas një eksperiencë në kampionatin portugez dhe atë brazilian në Shqipëri. Këtojmë në 2022-2023 në pjesë e flamurtarit. Atanda, Marku, edhe një Vlonjatët, pjeshka, shojmë ka ndruar rolin. Atanda e pjeshka, tashmë Atanda nga djatha e qëndrës të mbrojtjes, ndërkohë pjeshka nga e majta e qëndrës të mbrojtjes. Tu kemi një pozicion e shloje, të akorduar nga ana e gjyqtarëve. Topi takon skuadrës të Burelit. Është as pak e vështirë për të parë një ritëm, temperaturat janë pak të larta, ndoshta fillimi i sezonit absoluti është një nga arsyet që ndoshta nuk kanë ritmin e durë skuadra, gjithashtu temperaturat e larta. Këndërhyrja e Muriel. Shumë edhe një tjetër, kjo është ndërhyrja ndaj autorit golit Fernando. Shohim rivendje me duar, takon flamurtari, thot gjyqtari. Hasa e që do të kryer rivendje me duar. Nuk që Hasa e Helio nervozizëm mes tyre. Ky është momenti i pozicionit jashtë loje. Të pak çasteve më parë. Batha Real Marku nuk ka fall si pas gjyqtarë, gjithçka rregull. Ferruku fton Hotin, vjen dhe Fetaj nga kraju djath. Shojmë Fetaj, kjo pasim për para pa Loka, në duelin me Atanda, në duelin mjaft mirë Atanda me eksperiencën e ti, ndërko që Trashi nuk largon si duhet. Gjakaj brenda zonës, topi prekur me dorë të Bylyk Bashi, pra në aksionin gjyqtari i kësaj përballje akordon këtë fall në favor të skuadrës së flamurtarit. Batha, pjeshka, edhe një artit e Batha, provon të shtyja i për para, është vendos lojën në kraun e majt, ka umbur ekulibrin për një qas Lorenz Trashi, nuk është vënë në kontrolën e topit, ideja ishte e mirë e Bathës, pa lëvizin e Trashit, por mbrojtësi kraun e majt nuk arriti të kontrolon të topi, feta në rivënje me duar, por duhet të shtyja disa metra më pas të gjyqtari, për të respektuar vëndin ku doli topi. Shojmë Fernando i tërhequr,
për ndihmuar dhe skuadrën në fazën mbrojtje, ndërkohë dalja e Pjeshkës të mjaft mirë. Ky pasim për shkurtë, e mbështet Asa për të shkon topi. Asa. Çfarë gabimi në pasimin e Asës. Edhe një tjetër lojtarët e flamurtarit që vjen kontrollin e topit. Rifiton Asa, ndërkohë Pjeshka ka një ndërhyrje të gabuar të Xhakit. Këtë ditë të lirë. Marku, Pjeshka për Atandën, Ilir Lorenz Trashin, kraun e majtë për të shkon topi, për Balti Shtoti, provon të kaloj një për një në këto momente Trashi, shkon drejt fundores, tjetër kërësim, tjerë është i gabuar, jashtë vjeve kuvizuese, rivëndje fundore për portierin Dani, plani parë për Lorenz Trashin, ishtë lojtarin e lushjes Partizanit, një aventurë jashtë Shqipërie për të, për të ardhur më pas në kampionatin e Kosovës tek skuadra e Ballkanit ku sezonin e kaluar arriti të fitonte kupën e kampionatit në ndritimin e teknikut Ilir Daj. Ndërkohë Ferruku, pozicioni është i rregullt, Ferruku goditja në rjet spektakolar, shënon Ferruku, kapiteni barazon rezultatin e 30 minutë, shënon numri 7, Florenc Ferruku, gjen golin, gjithçka parabart në Vlorë, nuk zjat shumë avantajit të skuadra flamurtarit, dhe vjen në bara spesha në minutën e 30, pas 9 minutash. Gjithçka rregullt edhe përse përket pozicionit të Ferrukut, ndoshta do të presim një konfirmim, por të bindur, jo vetëm gjyqtarët e fushës, por edhe ata në VAR, starton nga qendra edhe një sfida, rinis nga qendra, 1-1 rezultati, Ferruku realizon golin e barazimit, nuk fal në mundësinë e parë, në rastin e parë që i paraqitet, në rrjet e dërgon topin, Ferruku. Me zyrësi fiton këtë faul kapiteni. Plani parë për Ferrukun, djaloshin Matjan, kujtojmë u largua fillimisht, ndërkohë ky është momenti edhe një tjetër i golit të Ferrukut nga brenda zonës. Shohim e majta e tij, nuk i lë asnjë mundësi portierit Frashëri për ndërhyrje. U largua duke deklaruar mbylljen pas një eksperiencë me skuadrën e qytetit të lindjes, pikërisht Burrelin, por më pas e bindën tek stafi i skuadrës të Burrelit për të qenë edhe një sezon tjetër në radhët e Matjanëve, firmosi sërish dhe në prezantimin e tij të parë në këtë sezon të 2024-2025 zgjen rrugën e rjetës. Topi shkurtajt për Fernandon, mbyll aty Murieli, rivëndje me duar për flamurtarin. Hasa, von krosimin, shumë i lartë, hotin kërën tjetër, kontrolon për skuadrën e Burrelit. Fetaj, që levizjen e Zanit për Pjeshka kontrolon, Atanda. Qekullojnë topin vlonjatët, Batha, u kom pik pasimi, gjithje Batha, i vjen Hasa në ndimë. Pjeshka, Paulo Pjeshka, provonat vertikalizim për Fernandon, ideja ti kuptohet nga kundështarët. Ko planin pare dhe për Zanin, në rivëndë më duar do tjetë, në këtë këtë tjetë lirë do tjetë, që në mbrojtë si Muriel, ky është Florenc Ferruku, autori golit.
Topi gjatë i Muriel kërkohet Ferruku ndërrym pjesh, ka fiton duelin ajror. Është nga pikat jo të forta tek Ferruku, lufta në ajër. Elë për Hoxhën, Vasil Shkurtaj, edhe njërë tjetër topi tek Vasil Shkurtaj. Vasil Shkurtaj, gjithnja i e këthen tek Marku, ka mundësin e goditjes, preferon pasimin për Lorenz Strashin. Mojë forës të gjëzuhet e pasimin jashtë vijave ku vizuese, nuk kuptohet Marku e Trashi. Marku Trashi Batha Atanda ish letar të Partizanit. Topi gjatë i Danit. Ka fall të Bathës, ndërhyn në me duar ndaj kundështarit. Goditje e lirë për Burrerin. Skuadra Ditmar Bicaj qëndron në vendosur mirë, prapa vin nuk lë hapësira për kundështarin. Muriel Zani Helio, edhe një tjetër për Zanin, Hasa kuptoni den. Brava Topi, Denis Pjeshka, lërgonaj në presingun e Ferrukut, nuk arin në Joel, as Gjaka, e të qojmë të dalje të skuadrës e flamurtarit, Hoxhaj, Muriel e mbyllë, më pas Helio, Gjakaj, Atanda kontrolon, ndërko që kam betur i dëmtuar në këto momente, Helio, por ka vjuar lojën gjyqtari Biluk Bashi, të qojmë Trashi, dyrin një për një me feta, në Trashi, e këthen brava të Herald Marku, Herald Marku, provohet goditja, nuk ka fallë diçka rregull, vjen lojën gjyqtarin, ndërkohë këtu Muriel e largon topin jashtë vijave kufizuese. Janë tre lojtarë të shtrirë, dy të Burrelit dhe një i flamurtarit. Plani i parë është për Helio, mbrojtësin e Crowd Mind brazilianin e skuadrës së Burrelit. Kronometri shënon minutën e 36, ky është momenti i duelit mes Helio dhe Fernando. Ka patur një problem në momentin e rënjes Helio. Ako kjo është momenti kur Muriel e lërkoj topin një shvijave kufizuese. Planin parë për Bicin, shohim disa nga momentet e veçanta të kësaj sfide. Pam golin tek skuadra flamurtarit, festën e tyre, kjo është goli Ferrukut. Shem dhe festën në kap mbinë e Matianëve. Dhe ky festim nga ana e numrit 7 kapitenit Florenc Ferruku. Ka probleme për Helion, do të rikthehet në fushën e lojës pas ndihmës së stafit mjekësor, kohë që me këtë rivendje me duar për skuadrën e flamurtarit do të rinisë takimi. Hasa e Fernando kombinojnë me styrë, Hasa ka në kontroll, rëvon të shkojë drejt fundores, pritet kërsimi. Me zyuar si fiton goditje nga këndje, dyta e flamurtarit, e dyta e kësaj sfide. Kthehet dhe Helion në fushën e lojës pas ndihmës së stafit mjekësor. Afrohet Lorenz Strashi nga këndi, ndërkohë që Fernando Pranti kombinojnë me styre. Fernando nuk pason si duhet për Strashi, edhe njerë Lorenz Strashi tjetër top në zonë, largohet. Ko këtu Hasa Gabon Zani e merë topin, mundësia kundër sulimi tek Burreli, edhe njerë tjetër Zani, fton Ferrukun, Fernando e ndjek. Në zhuarësi, je firmarje skuadrës, kapiteni, fiton rivëndin me duar, je mundësi skuadrës për të shtyrë për para. Në
Shkurtaj e vëndon mbajtjen me atë mbajtje topit të Paloka, fton Hoxhajin. Vjen në ky krosim në qendër Marku. Çfarë ka humbur? Erald Marku, një 11 metrësh në lëvizje. Tjetër zbritje nga Majta, tjetër top në qendër zonës rrezikshëm dhe ky ishte momenti kur flamurtari mund kishte dyfishuar. Shohim se çfarë ka humbur 11 metra larg në një penalti në lëvizje Erald Marku. E ka karton vert për Danin për vonesat lojës. E ndëshkon Bylik Bashi me kartonin e vert për tirin e skuadrës së Burrelit. Marku. Pjeshka e dërgon topin tek Lorenz Trashi, provon edhe një fundoren, vjen tjetër krosimi Lorenz Trashi në shtyllën e dytë, largon aty Muriel i vëmendshëm. Në këndore shkon topi dhe kjo është goditja e tretë nga këndi tek skuadra e flamurtarit që provon tashmë të zbresë nga Majta me Lorenz Trashin, kërsimet e ti janë të rrezikshme, ka vënë në vështirësi prapa vijën e skuadrës së Burrelit dhe tenton edhe njërë tjetër andej me Lorenz Trashin, i cili në këto moment është pranë këndores, vjen arkimi në shtyllën e parë, largohet topi më pas Batha, kjo tentativë për të haruar në 10, shumë larg kuadratit, vetëm rivëdhje fundore për portierin Dani, kujtojmë që shifrat janë 1-1. Golat e Fernando në minutën e 21 dhe ai Ferruku në minutën e 30 vendosin rezultatin e kësaj sfide. Deri në këto momente jemi në 5 minutat e fundit të kohës së rregullt për fraksionin e parë të lojës. Topi gjatë i Danit. Ndërhyn aty me kokë Xhakaj. Në kohë që Helio në këtë top për Ferrukun kontrollon kapitenin në duelin mes dy kapitenëve, kërkon një devijim, gjithçka e që dhe pasër, si pas Bylik Bashi, vetëm rivën e fundore, Frashi me shpejtësi e dërgon të Katanda. Vjen dhe Batha. Gjithjen Batha. Hoxhaj. Ka fall, ka ndërhyrë të gabuar. Nuk është dakord të Joel, por ka fall të gjyqtari, kjo goditje lirë. Një pozicion të favorshëm. Dukshëm në këmbët e kundërshtarit ajo ndërhyrje e Joel. Dhe ko që Bylik Bashi sinjalizon për murin mbrojtës, Batha e Trashi pranë topit. Tani parë për Lorenz Trashin e Idris Bathën. Nisë Trashi vjen arkimi në shtyllën e dytë, Fernando është më i shpejtë aty Helio. E largon topin sërish në një këndore e katërta për skuadrën e flamurtarit. Shohim vinte rrezikshme Fernando, ishte Atanda. Në atë moment edhe ai në ndihmë sulmit. Trashi nga këndi, arkimi i tij është i lartë në qendër të zonës, kushton Dani. Rapon Batha për të mbajtur brenda vijeve kufizuese, por e lë jashtë duke patur të drejtë në rivendjes me duar.
shkurtaj, pjeshka, kërkohet ky pasim për Fernando, ndel dhe kontrollon Dani, i vëmend që portieri ka gjithçka në kontroll. Portieri i skuadrës së Burrelit. Burrelit i cili vjen të mbrohet, mendon pak për të ndërtuar. Gjithsesi arritën të gjenin golin e barazimit në minutën e 30 me një dalje të Ferrukut. Atanda i gabuar këtë top. Ja është vjerë kuvizuese për vënë fundore për portierin Dani. Nuk citohet Dani, merë të gjithë kohën e nevojshme. Topi gjatë i Danit, jemi në minutën e fundit kohës rregull. Hoxhaj, rynë aty, Muriel me kokë. Atanda Ferruku, pjeshka e dërgon topin brapa. Tek Frashëri, Atanda, shojmë presingun e skuadrës së Burrelit. Zani e fiton atë top, shojmë gjithë Zani, Zani. Provon të kalojnë, dalet në mënyrë të pa rregull. Godit e lirë për Burrelin. Çfar gabimi i Atandës në atë pasim. Dhe falli në favor të skuadrës së Burrelit. Në një pozicion të favorshëm. Shojmë ky është momenti i fallit. Tek vlenjatët nuk janë dakord për këtë fall të akorduar nga ana e Blykbashit. Gjithsesi, gjithçka është vendosur nga ana e gjyqtarit, do të kemi këtë goditje të lirë në një pozicion të favorshëm. 17-18 metra distanca. Ko është një ndëshkim me karton të verdh i Andi Ribaj. Ndëshkohet me kartonin e verdh Andi Ribaj. Pistar i stafit të skuadrës së flamurtarit Andi Ribaj ndëshkohet me kartonin e verdh për protesta për atë faull të akortuar nga ana e gjyqtarëve. Ndërko të shojmë qëfar nëse të këtë ditë lirë, shëtësuar dhe Frashëri janë 3 minuta shtesë, e para është drejtë përfundimit. Zani në këtë këtë ditë lirë, të shojmë njësit a i Zani, këtë ditë janë në murë ndale topi, kërkohet preke topin me dorë, vion lojën për Lukbashi. Gjithçka do të shihet në sistemin VAR në kohë që Helios Zani, edhe një tjetër Helio, provon goditje në është e gabuar e Helios. Në vetën fundore për portierin Frashëri, në kohë shojmë edhe një tjetër. A shkërkuar kjo prekje topit me dorë nga ana gjithçka e rregullt për atë top që u pretendua, po preket me dorë nga ana e lojtarëve të Burrelit. Ferruku. Batha, edhe një lojtar të flamurtarit, Zani, është Xhakaj që ja merr atë top. Zani, Ferruku, pjeshka i ndërhyn. Atanda ka topin kontrol, më pas Herald Marku, mundësi për flamurtarin për të dalë. Kanë përfunduar 2 minuta të shtesës, jemi tek e treta. Shojmë se sa do të lejojë Blykbashit të luhet. Pjeshka mbrapa dërgon tek Herald Marku. Trashi. Pjeshka. Batha. Hasa. Rivëdhe me duar. Ishte Helio e që e pregu topin i fundit. Hasa.
Marku. Edhe një tjetër Erald Marku, brenda zonës Erald Marku, vonon goditjen, vjen krosimi, është i lartë. Shojmë Shkurtaj, lëviz mirë zonë, Shkurtaj, ky pasim pas, Batha! Dhe vjot topi në këndore, por nuk ka më kohë thotë Bylyk Bashi, e mbyll këtu, nuk e lejon ekzekutimin e goditjes nga këndi, e mbyll këtu Bylyk Bashi, pjesën e parë gjithçka në barazim 1-1 mes skuadrave të Flamurtarit dhe Burrelit, vendosin golat, e shënuar nga Fernando për Vlonjatën në minutën e 21 dhe goli Ferrukut në minutën e 30 për shifrat e barabarta të 45 minutave të para, ndërkohë ndjekim edhe një herë mundësinë e Vlonjatëve me goditjen e Bathës. Aktivizohen në fushën e lojës tek skuadra e Flamurtarit, nuk ka humbur kohë Agostinelli. Shohim është numri 2 Hasa i cili ka lënë fushën e lojës për Beçajin. Do të pozicionohet në rolin e mbrojtës si të krahut të djathtë. Beçaj, në kohë se duket, në dhomat e shveshjes, shohim është dhe Ardit Hoxhaj, ka mbetur dhe Ardit Hoxhaj në dhomat e shveshjes, numri 27, vëndin e ti, e ka marrë numri 22, Selimi. Kemi fallë në favor të skuadrës të Burrelit në këtë nisje të pjesës së dytë. Shohim se si do të shkojnë gjërat. Flamurtari do të kërkojë me patjetër të sulmojë më shumë për të dalë me maksimumin nga kjo përballje. Ndërkohë tek Burreli do të ishin ndoshta të kënaqur edhe me një barazim në intervistë dhënë gjatë kësaj jave trajneri Ditmar Bicaj ishte i lumtur për faktin që do të përballet që një javë më parë me skuadrën më të fortë, pretendentë kryesore, ashtu siç Bicaj e konsideron skuadrën e Flamurtarit për ngjitjen e elitë dhe shpresonte që ende të mos kishte kolaudimin e dur skuadra e Flamurtarit dhe kjo përballje që në javën e parë është e dura sipas trajnerit të skuadrës së Burrelit, i cili ka qëndruar përgjatë gjithë 45 minutave të para në këmbë, ashtu si dhe homologu i tij Andrea Agostinelli. Atanda Trashi ndërhyn. Vetëm që Trashi pas gjysmës së pjesës parë, në saktë në momentin e golit filloi të rriste në lojë. Daljet e tij nga e majt arkime drejt zonës ishin problematike për prapavijen e skuadrës së Burrelit. Jo vetëm në golin ku shërbeu mjaft mirë për Fernandon, por edhe në një moment tjetër kur e vendosi Marku në pozicion goditës në një 11 metrash në lëvizje, nuk ishte koordinimi i dur i numrit 21 të Vlonjatëve, shkodranit Erald Marku. Edhe i vjen nga një aventurë jashtë Shqipërisë dhe bëhet pjesë e Vlonjatëve, e ka bindur projektin Vlorë. Nuk ka rritur Fernando të jetë kontrolën e topit Silvestre Shkala, topi gjatë për para, kërkohet Ferruku, ata nda ndërhyn, Helio e kanë kontrol, vonë goditje në vjene Helios, e fort është, por krejtësisht e gabuar shumë lartë kuadratit për frashën topin në këtë rivënje fundore. Konë gjitë Trashin me njerë në të majtë, e ullë Trashi, brapa e dërgonë, te ka Tanda, fton kapitenin Pjeshka, këtojmë janë Denis e Paulo Pjeshka, dy vlezëri që luajnë në radhët e Vlonjatëve. Denis Pjeshka prej disa sezonesh, pjesë e skuadrës të Flamurtarit, Atanda, Batha, shëndaljen e Beçaj të Pjeshka, mjaftë mirë për Beçajnë, e kanë kontrol, Beçaj vjen krosimi, dërhyn Muriel me kokë, pozicional që në mbrojtësi, Batha kontrolonë, mban edhe njerë Vlonjatët për para, Beçaj, shërë mjaftë mirë Erald Markun, mëndon pasimin Erald Marku, edhe një tjetër për Bathën, Fernando, provon të ullë topin, indërrym lojtarët e Burrelit, ja marin,
nuk arrin të rikuperoj Baca, por e bën Beqe një gjithë tjetë, edhe një tjetër, Herald Marku, kjo pasim drejt Fernandos, Muriel ndërrynë sërisht, e pas Gjaka i përfer rukun, Hoti, provon të kaloj Lorenz Strashin, qoj ma Tanda, Hoti, kalon edhe Tanda, Hoti, brënda zonës, Hoti, goditja, 2-1, qëfar bën Hoti, kalon këto që i del për para, realizon, kalon në avantaj Burelli, minuta 50 dhe pa besueshme, qëfar ndodhë dhe vlorë, në stadiumin Flamurtari, plani parë për Ditmar Bicajn, entuziastë, trajneri i skuadrës së Burellit, por Hoti, spektakular, një gol i gjithë për t'u parë shijuar edhe një herë në atë që bën sulmuesi i skuadrës së Burellit. Shohim të revoltuar Agostinelin. 2-1 shifrat, Burelli gjen avantazhin, shohim edhe një herë tjetër. Ky është momenti i fundit, por ai depërtimi Hotit ishte spektakolar, triblimet e ti, duelet e fituara të shpejtësis, triblimi për Tierit Frashëri, dhe ajo goditje, edhe pse përpjekja e pjeshkës për të ndalur, nuk ka arritur kapiteni. Një gol spektakolar i realizuar nga ana e Hotit në hije për 45 minuta, një moment, një mundësi e shfrytëzon në maksimum. Shohim Vlonjatët me shkurta i brenda zonës, lëviz mirë shkurta i Herald Marku. Helio, spektakular në atë ndërhyrje. Ko që Ferruku pa dalin në Frashëri dhe kërkoj goditjen, por gaboj kresish kapiteni, plani parë për Ferrukun, ko që Frashëri nëziton. Ta shmë ndeshja do të ketë një tjetër ritëm, një tjetër ngjyrim, të tjera emocione, Flamurtari që do të rrisë lojën e ti për të kërkuar ndryshimin e shifrave, as pak dakord të kujgjezin me këtë rezultat, ako që Burelli do të kërkoj të mbrojt. Vjen Akimi Trashit, dërynë Muriel, vjen në goditja e 5 nga këndi për Vlonjatët. Nëziton Trashi, do tjetë edhe një mëngjerashi nga këndi. Afrohet Fernando Pranti. Nisë Trashi, vjen Akimi shtyllën e parë, shkurtaj në shtyllën e dytë. Çfarë shpërdoron Atanda, çfarë mundësie shpërdoron Atanda. Pran golit barazimit skuadra Flamurtarit, çojmë edhe një herë tjetër. Shkurtaj e dërgon topin në shtyllën e dytë dhe Atanda nuk arrin. Çfarë mundësie e shpërdoruar tek Vlonjatët. Rivënë me duar Helio, do të rivër topin lojë, nuk nxitohet në mbrojtës i Kraut Majt e skuadra matiane. Konzanin, ndërrym Beqaj, rivetëm e duarit akon Burellit, nuk është dakord Beqaj, kështu vendosin gjyqtarët, janë 5 lojtarë në nxehje të skuadra Flamurtarit, të shojnë nëse do të ketë lëvizje të shpeta nga Andrea Agostinelli, nërko topi është jashtë vijave kuvizuese, i takon në Vlonjatëve këtë herë me Beqajin për ta rivënd loj, mor rivëndin e hasës Beqaj. Muriel, Joel, kom pasimin për Feta, në Trashi lezon gjithë ska, përvon të dalë. Kemi gotit jetë lirë, topi prekur me dorë nga nga Fetaj. Shohim, do të ketë karton të verdë për Fetaj. Ka karton të verdë për Fetaj, pra të top të prekur me dorë, shkohet Fetaj me karton e verdë. Thank you.
Batha. Selimi. Kalon mirë një kundërshtar, nuk arrin ta mbaj brenda vijave kufizuese. Rivendi me duar për Burrelin. Paloka lë topin, do të jetë Feta ai që do ta kryej. Rivendi me duar. Rinë trashi me kokë. Pas është Gjakaj Pjeshka. Feta me largon nga zona, pa adresa e topja zhvijave kufizuese. Edhe një tjetër do t'jetë në Matianët, në rivëndim e duar, të gjithë kohën në dispozicion ka Fetaj për të vënuar e për të fituar sekonda. Nuk ka pse nxitohet, skuadra ti kryeson 2-1 pas minutës së 50 me golin realizuar nga ana Hotit. Robin Hoti. Një djalosh i lindur në 21 dhjetorin e 2005-ës. Ende nuk ka festuar 19 dhjetorin e ti, 18 vjetës dhe bën një prezantim me të vërtet mirë në nisje të këti kampionati, sulmuesi i kraut tek skuadra Burrelit. Pikërisht Hoti me topin kontrol, lëviz mira i gjithë një Hoti. Ja bojnë në këtu lojtarët. E Burrelit janë vlenjatët që përvojnë të organizohen tashmë. Pjeshka, përvojnë në dalë vetë gjithë një Pjeshka për Beqajnë topi. Gabon Beqaj, ja zhvija e kufizuese, rivënje me duar. Binoti, i cili edhe sezonin e kaluar tek Burrelit, fitojmë që nga 2021-2022 u ka bërë debutimi me skuadrën e Burrelit, sezonin e kaluar 31 sfida, 18 si titullar, një gol i realizuar për Hotin. Djaloshi Matian, i lindur e rritur në Burrel, Hoti. Në kohë gati lëvizja radhët e skuadra flamurtarit, nuk u mbet kohë Andrea Agostinelli. Gjirel Muqa do tjetë një prej dy lojtarve që do të hyjë në fushën e lojës. Shohim Helio në dueli me Pjeshka, ndërhyjën Pjeshka, rivënja me duarit akon skuadrës të Burrelit. Betet në fazën sulmuese, larkë zonës dhe portës saj, skuadra Matiane. Atë do të ketë si synim për këto minutat mbeturat, ta mbaj kundështarin sa më larkë gjysmë fushës dhe zonës së saj, skuadra e Burrelit. Shohim Beqaj në dueli me Ferrukun, Helio. Gabojnë në lojtarët e Burrelit. E njerë këtë topi Pjeshkës për para, për Selimin. Në duel shpejtësie me Fetaj, ndërhyn Fetaj. Rapon në Selimi për të mbajtur brenda vijave kufizuese, nuk ja del për katë drejtën e rivendjes me duar. Presim me të shohim lëvizjet tek skuadra e flamurtarit. Ngo që trashi me shpejtësi e dërgon topin mbrapa tek Batha. Gabon në pasimin Batha, por trashi e ka dhe një kontroll. Vjen arkimi i trashit, Fernando me kokë jashtë. Rrezik shëmsërish Fernando, edhe njërë tjetër rreziku vjen në arkimin e trashit dhe goditit me kokë të Fernandos. Shohim edhe njërë tjetër mundësin e pashfrytëzuar nga në autorit golit partë e skuadra Vlonjate. Herald Marku e mbyllë këtu takimin, në vëndin e ti është Almuqa. Levizja në kohë fushën e lojës, e lë edhe Pavlo Pjeshka.
Në vendin e tij është Adem Ali, numri 34. Tani para për Adem Ali. Pitari i cili hidhet në fushën e lojës. Dy lëvizje në mesfush nga Agostinelli. Almuça dhe Batha do të jenë dy lojtarët që do të qëndrojnë përpara mbrojtjes më i avancuar, do të jenë të Adem Ali, kjo plan i parë për Hasajn, gjithashtu edhe Herald Markun. Ky është Ilir Almuça, sapo futuri në fushën e lojës. Ko kemi lëvizje dhe tek skuadra Burrelit. Autori golit Hoti do të lërë fushën e lojës. Dushkaj, Jurgen Dushkaj në vendin e ti. Kjo është lëvizje e Ditmar Bicaj. Bicaj, cili deri në këto momente, po bën një deputim fantastik me skuadrën e Burrelit. Do shta pak mund besonin, duke parë që nuk ka emra në përbërje, por djemë të talentuar, lojtarë të cilët po bëjnë mirë. Deklaron të në intervjistën për ETS Sport, Bicaj, kemi ndërtuar një skuadër të mirë, një skuadër simpatike që do t'i surprizoj gjithë për futbolin që do të tregoj. Dhe sot, deri në këtë moment, në minutën e 61, janë duke u dhequr për balë flamurtarit pretendent me rezultatin 2-1. Shohim ka faull dhe kartoni verdh, Paloka i ndëshkuar i radhës me karton të verdh për atë ndërhyrje ndaj Almuçës. Ko që Adem, Ali Adem, lojtari i cili vjen nga Maqedonia e Veriut, njohje drejtorit të Pollozhani. Ko që presim vetëm sinjalizimi i gjyqtari mund të niste lojën, kështu sinjalizoi Bylyk Bashi, kryesori Batha, Almuça, Beçaj, për Almuçën në topi. Dhe Vismir Almuça, vjen kërësimi, Muriel ndërhyn, Beçaj, Batha, edhe njërë tjetër për Almuçën, ndërhyn Gjakaj. Dhe ko, kënë rrë e Helios, është e regullë të të gjyqtari, rivëdim e duar. Ndërko, Bylyk Bashi i drejtohet stolit të skuadrës të Burrelit. Do të kemi këtë karton të verdh. Një nga pistarët e stafit të skuadra Matiane për protestën ndaj gjyqtarëve. Atanda Almuça i lëvizshëm trashi. Garin në Selimi, Ali Adem. Ko shojmë të depërtim Zanit, Atanda mbyll. Pjeshka kalën vëndin Dushkaj të Zanin në kravën e majtë, është zhvendosur në kravën e djathë në pozicionin ku ishte Hoti, autori i golit dytë. Batha, Beçaj, edhe njërë tjetër Batha.
Atanda fton trashin. Edhe një tjetër Atanda. Pjeshka Batha. Avancon vetë Pjeshka që lëvizin e shkurtaj për të topi shkurtaj e merë mirë Fernando. Pas topi Almuça, Batha. Beqaj. Edhe një tjetër Fernando, Beqaj sërish brenda zonës Fernando. Unë basi mundësin e goditjes, lojtarët e flamurtarit me pasimet shumë të hezitojnë konfuz në metrat e fundit. Asnjëri nuk provon të godas sportën. Edhe një tjetër Flunjatët, Batha, fton Ilir Almuçën, trashi është i pozicionuar në të majtë. Ilir Almuça kalon mirë për trashi pasimi, vjen arkimi i trashit, kjo goditje me kokë! Spektakular, Dani, e 65 minutë pran golit të barazimit skuadra flamurtari Selimi. Shohim edhe njërë tjetër trashin i me njërë shumë markimi me të majtë në goditja me koke Selimit dhe Dani, spektakular, largon në këndore. Shohim edhe njërë momentin. Shohim goditjen e 6 nga këndi për Flonjatët. Shohim diçka. Komunikon me sistemin VAR. Kërësori Bylik Bashi. Ka ndalur lojën. Për të marrë një konfirmim nga sistemi VAR për diçka që mund të ketë ndodhur në zonën. Ky është momenti. Vion komunikimin pret një konfirmim nga VAR-i. Kryesori Bylik Bashi. Tani para për trajnerin Agustinelli. Diçka rregullt do të nisë me goditjen nga këndi. Shkurtimisht Fernando në atë pasim. Ali Adem vjen krosimi, largon Joel. Fernando, ka falë ndaj ti, kemi goditje lirë për flamurtarin, kemi mbritur në minutën e 68 të kësaj përballje, shifrat 2-1 për ekipin e Burrelit, i cili në këto momente do të bëjë lëvizjet e radhës, Zani do të mbyllë këtu takimin, do të lërë fushën e lojës, në vendin e ti është numri 8, Juan Jose, ko dhe numri 9 Igli Rapi do tjetë në fushën e lojës në vëndin e Palokës. Në qajmë do të kemi dhe ndryshim përse e përket vendosjes të skuadra e Burrelit. E mbyllë ndeshe këtu Paloka, Rapi në vëndin e ti, këto janë levizit e Ditmar Bicaj. Vjen arkimi Bathës, lërin Joel me kokë, përvon Beqaj, me këtë top në zonë, shkalla, e lë për portierin Dani, kontrolon gjithë shka aji, mbyllë të këshu për pjekja flamurtarit në këtë mundësi për të rezikuar portën e Danit, i vëmënd që portierin Dani, lezon gjithë shka. Batha me kokë, drejt Selimi dhe i tope, kontrolon Selimi. I tje Selimi, fton trashin. Almuça, trashi, Batha.
e mban me forca Tanda pjeshka top drejt sulmit. Joel gabon, Joel Almuça kontrollon. Batha fton pjeshkën. Trashi e mban brenda vijave kufizuese. Ka faull të rapid, goditje e lirë. Edhe një vlonjatët, mundësi për t'u afruar zonës kundështare. Trashin pranë topit. Vjen arkimi, është i lartë në shtyllën e dytë. Largon mbrojtja e Burrelit, Talmuça provon të këmbgul. Nuk ja del Dushkaj. Mbrapa për Helio. Jose. Edhe një tjetër Dushkaj. Kemi goditje të lirë, ai falla, janë ndërhyrje gabuar. Topi gjatë për para, ndërhyna Tanda. Por e kanë kontrolë edhe një tjetër lojtar të Burrelit, Ferruku, Jose. Vismir, gjithnjë Jose, Jose, Ferruku, brenda zonës, goditja! Trau i portës, Simon golin! Qëfar mundësia për Burrelin, kapiteni Ferruku e majta e ti. Është i pa fatë në këto momente, Ferruku, për të parë edhe një tjetër ai moment, ajo e majtë. E kapitenit të skuadrës të Burrelit, një moment shfaqet dhe është kërcënueshëm në portën e flamurtarit. E 71 minutë mundësi për golin e tret të skuadra e Burrelit. Batha, Almuça, edhe një tjetër për Idris Bathën. Avancon ai. Ali Adem. Shkurta ai ky kombinim dhe ka faull, nga Ilir Almuçës, sinjalizon kryesori Bylyk Bashi. Për atë faull dhe kartoni verdhë. Shëmë edhe njërë tjetër, shkurtaj. Kjo është ndërhyrje e Helio. Ndëshkohet dhe Helio me kartonin e verdhë. Pra të ndërhyrje Dajal Muçës. Lorenz Trashi e Batha pranë topit. Pozicioni është mëse i favorshëm për të gjetur kuadratin e portës. Të shojmë një mbëngjaras si Trashi dhe një goditës mjafti mirë si Batha. Të dy pranë topit. Shojmë kush do të provoj. Bylyk Bashi bën me shenjë se ku duhet vendoset muri mbrojtës. Diçka gati pritet sinjalizimi. Të dy pranë topit, Trashi e Batha. Vjen sinjalizimi. Niset Batha, goditja, mbi port. Idris Batha, sa prani shkon golit, flamurtari pran parazimit. Por numri 10 nuk gjen kuadratin, shojme edhe njërë tjetër. Sa pran portës ka shkuar, pak mbi traun e portës. Ajo goditja Idris Bathës. Tjetër mundësi është përdoruar nga vlonjatët në të 73 minutë. Kjo mundësi për ekipin e Agostinelit. Në kohë shojmë edhe njërë tjetër mundësin e Ferrukut, zili goditit traun e portës. Almuça, edhe një vlonjatë që nëzitojnë për të shtyrë për para, kapitini Pjeshka.
gati në këto momente numri 20 Aldrito Shafi Beratasi gati për të hedhur në fushën e lojës Selimi jashtë vijave ku vizues e shkon topi nuk ka faul ndaj Selimit gjithçka rregull Fetaj në rivendin me duar përkohë që do të mbyll këtu ndeshjen Batha në vendin e tij Oshafi Rekohet mes duar trokitjeve Batha Oshafi merr vendin e tij shohim se çfarë do të sjellë lëvizja radhës tek skuadra e flamurtarit të shkurtaj me njerë për Oshafin shkalla e mbyll e vendi me duar për flamurtarin Trashi gjen shkurtaj edhe njerë tjetër Trashi në ban topin me s'dykun në shtarve Lorenz Trashi ka faun dhe ti kemi goditjet lirë nuk është dakord rapi me vendimin e gjyqtarit por kemi goditje të lirë për skuadrën Vlonjate. Shohim çfarë do të thotë kjo goditje lirë, kronometri shëndon minutën e 76. Diçka më pak se 15 minuta nga përfundimi i kohës rregullt kryeson 2-1 Burreli që nga minuta 50 me golin e Hotit. Arkimi i Trashit i lartë në shtyllën e dytë nuk largon si duhet Helio Selimi këmbgul fiton në rivendin me duar. Nxiton Beqaj atje për të rivend topin lojë. Tu Joel mbyll mjaft mirë. Ne do të kemi goditjen e 7 nga këndi për Vlonjatën. Fernando pranë topit, është dhe Beqaj pranë tij. Vjen Arkimi Fernandos. Edhe njërë tjetër Joel. Pas largohet topi nga zona Ali Adem e ka topi kontrol kërkon pasimi për Beqajin kuptohet ideja ti nisit në kraun tjetër lojtarët e Burrelit Ferruku ka fal ndaj ti goditje liri Lira Almuça ka ndërhyrë në mënyrë të gabuar ky faul i fituar nga kapiteni po e bën mjaft mirë detyrën e ti jo vetëm goli realizuar por po punon shumë për skuadrën Florencë Ferruku ka fituar duele ka fituar kohë ka dhënë frymarrje skuadrës me topat e kontrolluar ka fituar faule dhe më shumë se kur duhen në këto minuta të mbetura faulet në favor të skuadrës së Burrelit çojmë edhe një herë ky është momenti i ndërhyrjes së Almuçës ndaj Ferrukut i ndëshkuar me karton të verdhë dhe Ilir Almuça tek Burreli bëhen gati për lëvizje të tjera. Nuk ka probleme për Ferrukun, i cili do të vijojë tjetër në fushën e lojës. Ky është Dani. Portieri i Matianëve. Muriel. Topi gjatë në drejtim të Igli Rapit. Kokë ndërhyn në Trashi. Në vendin e duar i takon Burreli, thot asistenti, i fundi që ka preku ka qenë Selimi. Ndërko, Gjakaj do t'jetë lojtari që do të largohet. Gjakaj është lojtari që do të largohet, në vendin e ti është numri 3, Det Gjonaj.
lëvizje e radhës. Ndërko, largohet dhe kapiteni Ferruku, shëritin e alët dhe Gjonaj. Në vëndin, ti është numëri 33, Brashori, Eron Brashori. Ka shpenzuar shumë Ferruku. Kapiteni, autori golit parë tek skuadra e Burrelit. Ikli Rapi kërkon faull, por faulli është në favor të skuadrës së Flamurtarit. Në rrugë gabuar ndaj Alia Dem, nxitojnë vlonjatët. Kapiteni Pjeshka. Atanda. Edhe një tjetër Alia Dem, Atanda sërish. Trashin në të majtë. Ndërin Igli Rapi, gjithçka rregull, nuk ka faull. Joel provon të dalë ai. E mbyll Alia Dem. Edhe një lojtar të Burrelit, Det Gjonaj, me këtë top përpara për Igli Rapin, nxiton Dallmuça për të mbyllur. E bën një gjë të tillë. Provon të nxjerrë të tjetër me shpejtësi përpara. Alia Dem arrin të kaloj mirë. Avancon vetë përpara, fiton metra. Gjen sak Selimin. Më pas është shafje shkurtaj, shkurtaj e kanë kontroll. Shkurtaj e mba Shkurtaj, vonon goditjen, fton Beqaj, nuk është i dur pasimi, gjithsesi Beqaj e kanë kontrol, vjen Arkimi, është i lartë, Dani, del dhe kontrolon për tjeri, vind aty, Oshafi, shtat larti, por Dani, lezon gjithë shka mirë në ajer, dhe kontrolon topin. Nuk zitohet Dani, portieri i skuadrës së Burrelit, topi gjatë. Brashori nuk arrin, e kon trashit topin, Shafi u prajem, kjo një tjetër përpara, shkallë ndërhyn, Hoze. Pasimi për Igli Rapi, Atanda Brashori, del fitues Atanda, Hoze, provon të amare dhe një tjetër topin, pjeshka ndërhyn me kokë. Nuk ka faull. Si rezon faullin kryesori Bylykbashi në rrugë gabuare Dushkajt ndaj Alia Dem dhe goditje lirë për skuadrën Vlonjate, me kohë ka probleme për një nga lojtarët e Flamurtarit, i shtrirë në fushën e lojës, është pikërisht Beqaj, cili nuk e nisi titullar, u aktivizua në pjesën e dytë në vendin e Hasës. Joel, Helio, pjen kërësimi Helio, Atanda, Pjeshka, Joel, Jose, Det Gjonaj, fto Fetaj në kërën e djathë, kanë kontrol Fetaj, përvënd kalojë Fetaj, nuk e delë trashi, Bëllë një aftëmijë e këtë top i gjatë i trashit, dhe Gjona i ndërrit me kokë, dhe zonë të kundështarë, Dallmuça, Shkurtaj, nuk arrinë të kaloj Ozen, Shkurtaj, bëllë një aftëmijë Oze, fiton atë top, dhe Gjona i, Joel, Alia Dem, nuk ka falë, diska e regullt, Alia Dem, Shkurtaj, të qënë të dalit Flamurtarit, Oshafi, Shkurtaj, vjen aty, Dushkaj, bëllaj, Oshafi, kombinimi me Trashin, edhe njërë tjetër Oshafi, sërish për Trashin. Trashi, kërkon pikë pasimi, gjithë e Gjilira Dallmuça. Kjo ndërhyrje e Brashorit, Gjilira Dallmuça. Ka probleme për një nga lojtarët e Burrelit, dhe me sa duket është Joela i që ka mbetur i dëmtuar në përplasjen me kundërshtarin. Edhe njërë tjetër i drejtohet stolit të Matianve.
dhe do të kemi këtë moment karton të kuq për zyrtarin e skuadrës. Së Burelit. Është pikërisht Leshaj, ai që ndëshkohet me kartonin e dytë verdh dhe largohet Arjan Leshaj. Sipas protokollit zyrtar është në rolin e trajnerit të portierëve. Trashi në tërë i vëndi me duar, shkalla largon edhe njërë tjetër Lorenz Trashi, shkon drejt fundores, provon kërësimi në shtyllën e dytë, pjeshka me kokë, Dani e ka në duar, e 85 minutë përfundon, pra në golit barazimit edhe njërë tjetër skuadra, e flamurtarit, por pjeshka ndalet nga ana e Danit në atë goditje. Edhe një tjetër shohim pjeshkën me atë goditje me kokë. Dhe kontrollon topin nga ana e Danit. Lifën e fundore. Atanda fiton këtë duel lirror. Ali Adem përpara nxiton Selimi, e kanë kontroll, shkalla prantin, ndryn, ja largon topin nga këmbët, do i vënë me duar për flamurtarin, nxiton Trashi për të rivënë lojë. Nuk ka më kohë. Trashi i top përpara. Edhe një tjetër Lorenz Trashi në rivendim me duar, topi gjatë përpara. Nuk ka faull, diçka rregull në atë ndërhyrje të Igli Rapi ndaj Lorenz Trashi, i fundi ishte mbrojtësi i mbrojtit i flamurtarit dhe që e preku topi, rivendim me duar, Fetaj. Shkalla, largonaj, nuk ka falë ndaj Selimin në të dërhyre, gjithka regullë, rëvëni me duar për Vlunjatë, Trashi me shpejtësi tek Ali Adem. Shojmë Joel Almuqa, del fitues Joel, vjen Igli Rapi, Joel, Atanda, Trashi, Oshafi, fton mjaftë të mirë, Selimi në kraunë e majtë, Selimi, ky pasim për Fernandon, Dani edhe njërë tjetër e ka topin kontrol, Fernando sërisht ai që shfaqet rrezikshëm. Shohim edhe njërë tjetër Selimin me televizje, kërkoj pasimin për Fernandon. Topi shkon mbrapa tek portieri Frashëri, vetëm dy momente në pësimin e golit dhe një moment kur Ferruku goditi traun e portës. Vetëm atë moment është parë portieri Frashëri i skuadrës së flamurtarit, Stevie Frashëri. Atanda, Trashi.
Oshafi, Trashi, Alia Dem, Oshafi edhe njërë tjetër, shumë lakë portës, Alia Dem sërisht, Trashi, fton Fernando, Fernando vjen krosimi, largon aty, Muriel, nuk largon si duhet Ilgi Rapi, Trashi e kanë këmbë, tjetër arkimi, Trashi, në shtyllën e dytë, nuk arrin shkurtaj, Beqaj, gjithje Beqaj, tjetër arkim, edhe njërë tjetër i pakalueshë, Muriel, arrin të largoj topin për para kundështarve, rivëndim e duar për flamurtarin, e 90 minut luet, e 89 është mbyllur e 90 luet, në stadiumin flamurtari, 2-1 kërëson Bureli për balë vlonjatve. Alia Dem dhe Almuqa kombinojnë me styre, Atanda, Oshafi, edhe një tjetër Almuqa, sërisht Atanda, nuk ka një devlo njatët. Fernando, Fernando, për Almuqën, edhe një tjetër Fernando, brënda zonës, Fernando, nuk ka faul, gjithka e regullë, si pas kërësorit Bylit Bashi, që vion lojën, 8 minuta shtesë, 8 minuta për të luajtur në Vlorë, në stadiumin flamurtari, 8 minuta në dispozicion të vlonjatve për të mos humbur këtë përballje, për të dalë të paktën me një pikë. Ndërkohë që 8 minuta vuajtje për Burrelin për të marrë maksimumin nga kjo transfert e Vlorës përballë flamurtarit Vendas. Këtu Fernando gabon diçka me atë ndërhyrje. Ajo që i duhet Matanëve në këto momente, edhe një tjetër ndryrje ndaj Ilgi Rapi. Silvestër Shkalla në këtë goditje të lirë. Në kohë shojmë edhe njerë momentin kur të flonjatët pretenduan për 11 metrësh. Ka tokë pregu me dorë nga Ana Oze, goditje e lirë për flonjatët. Ka të një vërtë për Hoze. Selimi, e le topi për Trashin. Kjo këthe mbrapa të Kalia Dem. Topi gjatë drejtë zonës, nuk arrin Fernando. Ziton shkurtaj për ta vënd kontrol. E bën një gjëtë tilë shkurtaj. Që Almuqën për të topi, Almuqa tjetë kërësim drejtë zonës, Dani del dhe kontrolon, pa i de, a i kërësimi Almuqës përfundojnë 2 minutët e parat shtesës dhe 6 për të luajtur në Vlorë, në stadiumin flamurtari, në javën e partë të kategorisë partë të futbolit, ekskluzivisht në rjetën e radio televizionin shqiptar, nga ky sezon dhe për 2 sezonet të tjera, 3 sezone, ekskluzivisht, jo vetëm kategoria e parë e futbolit, por edhe a biznes superiore, takime interesante në javën e dytë, gjithçka do të shijohet në rrjetin e radio televizionit shqiptar, në ekranin e shqiptarve. Edhe njërë vlonjatët, provojnë të këmgullin. Stivi Frashi, Atanda, topi gjatë i ti, rrinë Fetaj me kokë, pozicional Fetaj, Ilgi Rapi, umbet dueli me kundështarët, avancon vetë Selimi, por këthet pas, tek pjeshka në të pasim, topi gjatë i pjeshkës, pa adrese i gabuar, e zgjuar si Fetaj, e lë topi një shvijave ku vizuese, livën e fundore për portierin Dani, thank you.
Beqaj në rinë mirë me kokë pjeshka. Helio, kjo top zonë, lërgohet nga Vlonjata dhe kemi goditje nga këndi e para për Burelin, goditje e para nga këndi. Ali Adem nuk arrin të pasojë si duhet edhe një herë tjetër me Breshori. Kytari të Burrelit Joel Frashëri në këndore e largon atë të djathtë të Joel. Minuta e 6 të shtesës. Shohim edhe një herë tjetër të djathtën e Joel dhe grushtimin e Stevie Frashërit. E dyta goditje nga këndi për Burrelin e 6 minutë drejt fundit. Fernando kërkon këtë pasim për Selimin, ndërhyn shkalla. Edhe shkalla në një ndeshje të mirë sot, ka bërë shumë mirë detyrat e tij. Beqaj. Shohim shkurtaj brenda zonës, ajo ndërhyrje, vetëm goditja nga këndi. Gjithçka në rregull në ndërhyrje ndaj Vasil Shkurtaj të nxiton Beqaj, shkon dhe Almuça pranë tij. Është minuta e fundit, është minuta e 7, kërkoj ndjes, është një minut tjetër për të luajtur, janë 8 në total, e 7 a luet në këto momente, vjen arkimi Almuçës, largon mbrojtja, më pas Jose, largon sa të mundet në gjysmë më fushën kundështare, dërgon topin në Frashëri, provon në Dushkaj, presingun, në kohë që Ali Adem me këtë top në zonë, nuk arrin as Selimi as Fernando. Jashtë vijeve kufizuese shkon topi, rivënje fundore për Danin. I kërkon në Bylykbashit të nxitojë portierin e skuadrës së Burrelit. Tani parë edhe për Frashërin. Burreli po shkon drejt fitores dhe 3 pikëve të para në kampionat në javën e parë në transfertën e Vlorës përballë Flamurtarit, Trashi ndërhyn me kokë, Joel. Ndërhyn Beqaj. Shohim nuk ka faull, gjithçka rregull, ka mbetur i dëmtuar një prej lojtarëve të Burrelit, nuk e ndalojnë gjyqtari Helio. Edhe njëherë braziliani brenda zonës. Provon këtë goditje. Igli. Rapi. Shohim Jose, Jose brenda zonës, lëviz mirë Jose, majta mbyllet. Almuça për Trashin, kam përfunduar 8 minuta dhe shtesës e 9 aluet, Muriel kontrolon. Dhe përfundon gjithçka në stadiumin Flamurtari, Burrelit fiton 2-1 transfert për ballë Vlonjatëve, një ndeshje e cila nisim avantajin e skuadrës së Flamurtarit me golin e Fernandos në minutën e 21, në minutën e 30 barazoi Ferruku, kapiteni i Burrelit dhe vendosi gjithçka, një super gol i Otit në minutën e 50 për fitoren dhe 3 pikët e para të skuadrës Matiane e nisin me pikët e plota në një transfer të vështirë nda një pretendeti kryesor për ngjitjen në kategorinë superiore. Një ndeshje ku në Vlorë duhet nxjerrin shumë mësime për objektivin që kanë, për atë që skuadra sot tregojnë fushën e lojës
dhe për gjithçka tjetër. Ne do të jemi në intervistat me protagonistë, me trajnerët e të dyja skuadrave, por edhe me lojtarin e ndeshjes në emisionin Super Goal. Unë mbyll tut transmetimin. Miq, faleminderit për vëmendjen. Miru dëgjofshim në përballjet e tjera.